Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Vjen lajmi fantastik nga Greqia për të gjithë shqiptarët. Greqia ka shtyrë deri në 31 dhjetor të këtij viti lejen e posaçme për punonjësit sezonal. Sipas burimeve është dërguar qarkoreja e posaçme pranë drejtorive të decentralizuara të emigracionit në prefektura në të cilën urdhëron drejtoritë e emigracionit të pranojnë aplikime për punonjësit sezonal deri në 31 dhjetor 2020. Qarkoreja sqaron se mbetet e pandryshuar procedura, pra kushdo punëdhënës në sektorin bujqësor dëshiron të punësojë një emigrant nga vendet e treta mund të kryejë aplikimin pranë zyrave të decentralizuara të emigracionit në prefekturën e zonës ku banon, të plotësojë një deklaratë përgjegjësie për punëdhënësin me detyrimin e gjetjes së banesës, ta ketë siguruar të paktën 20 ditë në 3 muajt e ardhshëm, të paguajë një taksë legalizimi 100 euro për punonjës, si dhe të sigurojë kushtet e jetesës për punonjësit sezonal. Procedura kryhet brenda 48 orëve nga dita e dorëzimit të dokumentave. Me këtë shtyrje mundësohet hapja e tregut të punës për mijëra emigrant shqiptar të interesuar për punësim sezonal në Greqi. Që për fillimit të kësaj procedure në maj të këtij viti, në sektorin e bujqësisë në Greqi janë punësuar më shumë se 30.000 emigrant. Shumica dërmuese e tyre janë shtetas shqiptar. Kërkesa më e madhe për krah pune ka qenë kryesisht në zonën e veriut të Greqisë, në sektorin e frutikulturës. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.